shqiptar, ku do që jeni të gjithë, duhet të bëhemi bashk me 6 maj në sheshin Skënderbej në Prishtinë për të nderuar ditëlindjen e kryeherojit të kombit shqiptar. Atë gjergj kastriotit Skënderbeut. Në këtë ditë shajt për kombin ton, kemi për obligim për të kujtuar trashëgimin e princit të pavdekshëm Arbnor. Figura e ti, po aqë sa ka rëndësi për të kaluarën, po aqë është e rëndësishme për të ardhmen e shqiptarve. Kodi kastriotan mbetet simbol i bashkimit, rezistencës dhe luftës për liri. Lufta e lavdeshme që drejtoi motivet që shtyn të braktis ushtrin Osmane, e cila kishte kidnapuar që në fëmijë dhe i ofronte karrierë të pasur, dëshmon për madhështinë e lavdeshme të veprës së tij. Sepse për Skënderbeun, shpëtimi i Shqipërisë ishte misioni më i madh fisnik jetësor, synim edhe të cilin e bëri realitet, duke luftuar kundër perandorisë Osmane. Prandaj, ruajtja e kësaj tradite në piedestalin edhe panteonin e historisë sonë kombëtare, na mëson edhe për rrugën që duhet të ndjekin gjithmonë. Brenda kësaj trashëgimie, shqiptarët do të jenë gjithmonë të sigurt për të mbrojtur përjetësisht si duhet. Ju presim në shesh të festojmë së bashku, të rritemi së bashku e të fuqizohemi së bashku kundër çdo hordije poshtuese, ashtu siç na donte i madhi i papdekshmi atë Gjergj Kastrioti.